Po e fillojmë historinë e ti me dy fotografi të realizuara në vitin 1995, atëherë kur Sarajeva dhe Bosna mezi po presnin të përfundonte një luftë të tmerrshme që kishte përcjellur për disa vite. Kështin e martes e pazakont e këti viti ku personi me Kalashnikov ishte mësiti i këti qifti Bosnjak. Kjo fotografi është realizuar nga fotografi Amerikan i quajtur David Turnley. Turnley është fitues i shumë çmimeve prestigjioze si Pulitzer, dy herë fitues i çmimit World Press Photo fotografia e vitit dhe çmimin Robert Capa. Mos e përzini me vëllajën e ti binjakit cili quhet Peter, edhe ai po ashtu është fotograf. Me njëherë pas përfundimit e luftës së Bosnës, David vazhdoi edhe në shumë zona lufte gjithandej botës. Në vitin 1999, ai u ndal në Kosovë dhe Shqipëri për të përcjellur ata të cilët kishin lënë prapa shtëpitë e tyre. Të fotografosh familjet e zhvendosura nga lufta është një përvojë shqetësuese, një dëm i lartë psikologjik. Unë shpesh pyes veten se çfarë do të bëj puna ime për jetën e këtyre njerëzve. Ndërsa besoj në misionin tim si fotoreporter, ndjej një nevojë të vërtet për të njohur historinë e një familje në mes të kësaj mase vuajtjesh. Kishte deklaruar ky fotograf përderisa po shënonte historinë e disa kosovarëve. Në këtë histori të dëmshme të vitit 1999, ai thotë se nga mira kosovarë në ankth që kalojnë kufirin, më të rreq pamja këti njeri ukrenar, duke mbrojtur me kujdes djalin e ti midis krave, duke të rrequr familjen e ti me një traktor drejt së panjohurës. Edhe unë kam një djal, unë lidhem me këtë njeri. Ai kishte mbajtur edhe shënime të pothuajse gjitha personave që janë në fotografi. Aty gjejmë familjen 24 anëtarshme të Samir Mezinit, gruan Bukurin, dy djemë Dizarin dhe Saadin, nënën Ragjie, babajin Isajin, motrat Naile, Mejreme dhe Femije dhe djalin Mejinin. Kaq nga kjo histori e shkurtur e David Turnley.